Djali dyshohet se vrau nënën e tij duke ushtruar dhunë fizike ndaj saj. Shikues të nderuar, jemi në fshatin Restelic në komunën e Dragashit, këtu ku gjatë ditës së sotme është shënuar një ngjarje tragjike. Djali dyshohet se vrau nënën e tij duke ushtruar dhunë fizike ndaj saj. Fillimisht policia kishte marrë informacionin për një vdekje të dyshimte, më pas nga hetimet fillestare doli se nga dhuna fizike të cilën e kishte dyshohet se kishte ushtruar djali, pra e ka vrarë nënën e tij. Kallëzopi gjatë kohës sa ka qëndru në Restelic, ka bisedu dhe ka folë edhe me banorë të cilët janë edhe fqenjë të viktimës, po tashmë edhe të dyshuarit, djali 30 vjeçar. E kam përshkruar djalin si një person i cili ko pas kohë ka bërë probleme për shkak që ka pasur edhe probleme shëndetësore mendore. Në anën tjetër edhe prokuroria dhe policia dhe gjykata kanë treguar se i dyshuari tashmë është me probleme shëndetësore mendore, ndërsa ka pasur edhe 3 raste të tjera në organet e sigurisë dhe të drejtësisë. Pra ka qenë një person recidivist i veprave penale, kryesisht të dhunës në familje. 3 raste të cilat janë trajtuar në prokurorinë e Prizrenit kanë përfunduar me akt akuza. 2 raste në vitin 2022 dhe një rast tjetër në vitin 2024. E për të 3 raste tashmë ka dënime të gjykatës themelore të Prizrenit, pra të shkallës së parë, janë dënime të plotfuqishme të cilat janë ndërmarrë ndaj personit tashmë të dyshuarit i cili është arrestuar për vrasjen e nënës së tij. Në anën tjetër, në bazë të një fqinje i cili ka bisedu edhe me Kallëzopi.com, pra fillimisht ai ka treguar për ekipin tonë se kishte marrë një telefonat nga bashkëshorti tashmë viktimës i cili ishte jashtë vendit, e që kishte telefonuar fshinjen për ta pyetur nëse ka arritur që ta shoh viktimën sepse nuk ka folë që 2 ditë në telefon me të. E më pas, fshinje ka tentu me folë me djalin e viktimës, në këtë rast të dyshuarin kryesor tashmë për vrasjen që ka ndodhur në Restelic në gjatë ditës së sotme, më pas ai kishte thënë gjithmonë në bazë të fshinjit, të deklaratës së fshinjit, i kishte thënë që nëna nuk është mirë dhe kishte kërkuar që të njoftohej dhe të thirrej edhe policia, por edhe ambulanca. Më pas, pra kanë ardhur edhe ekipet e policisë dhe ekipet e emergjencës dhe kanë parë edhe trupin e viktimës të shtrirë në dhomën në njërën nga dhomat e shtëpisë në gjendje të rëndë, pra e që nga aty pra ka nisur edhe që të trajtohet rasti si vdekje e dyshimte, më pas është konstatuar edhe se vrasja kishte ardhur apo vdekja në fakt kishte ardhur si pasojë e dhunës fizike të ushtruar nga djali 30 vjeçar. Në anën tjetër, në bazë të përgjigjes së gjykatës themelore të Prizrenit, pra në 3 raste, 2 të trajtuara të vitit 2022 dhe 1 i vitit 2024, pra në rasti i parë i vitit 2022 në bazë të përgjigjes së gjykatës së Prizrenit për lëndim të letë trupor, i dyshuari në këtë rast, F.B, është dënuar me 6 muaj burg, por me kusht. Kjo nëse i dyshuari në këtë rast nuk do të kryente vepër penale për 2 vite të tjera. Më pas, gjykata e Prizrenit kishte caktuar edhe masë të domosdoshme për trajtim mjekësor, pra i është caktuar trajtimi i detyrueshëm psikiatrik në liri për 2 vite. Nga e kjo masë do duhet që të zbatohej nga qendra e shëndetit mendor në Prizren. Një rast tjetër i dhunës në familje, pra ky rast i dhunës në familje i vitit 2022 pashtu, në bazë të gjykatës themelore të Prizrenit, pra është dënuar i dyshuari me 6 muaj burg me kusht, me afat verifikimi deri në 1 vjet, pra që të mos kryente vepra penale edhe për 1 vjet tjetër. Përsëri nga gjykata e Prizrenit i është caktuar trajtim psikiatrik i detyrueshëm, e që këtë masë do duhet ta zbatonte edhe qendra e shëndetit mendor në Prizren, dhe rasti i tretë është ai i vitit 2024, sërish për lëndim të letë trupor, sërish për rast të dhunës në familje që ka pasu me lëndim të letë trupor. Në këtë rast i dyshuari është dënuar me 6 muaj burgim, por që me marrëveshje dënimi është zëvendësuar me gjobë për 6.000 euro. Po me rast që i dyshuari kishte mbajtur edhe periudhë të paraburgimit, masa është zëvendësuar, pra ditët e paraburgimit janë hequr dhe i dyshuari në fund është dënuar me vetëm 260 euro gjobë. Qyshe keni marrë vesh për rastin e vdekjes së komshikës juj? Ja mogu da vam dam izjavu, ja se izvinjavam što ne znam baš dobro albanski da pričam. Mogu da vam kažem šta se desilo u te momenti što sam video. Znači to je bilo negde oko
12:41 minut kad je muž od ove pokojne žene pozvao mene na telefon. On je bio u Crnu Goru, u Srbiji tamo. Ja sam došao sa svog brata ovdje. Znači, ušli smo nekako kako da vam kažem, na silom. Da bismo ušli da vidimo šta se dešava unutra. U te momente smo ušli sa svog brata rođenog da vidimo šta kako. Kad smo ušli u sobu, znači, i imali smo šta vidjeti i nismo imali šta vidjeti. Znači, mrtva žena, to je bio užas. Sad kad pričam ovo pred televizije, pred vama, meni se već noge odsekle. Hvala na pozivu, hvala na intervju. A keni pas najher problem me këtë djalin? A ju ka bo najher problem si person kur e keni taku si komši? Ne, nije imalo nikakvog problema, samo što imali smo problema samo što trebao da nam otvori vratu, da uđemo, da vidimo šta se dešava. Mi smo htjeli, da smo mi znali da je osoba mrtva, mi nismo, ne bismo htjeli da uđemo. Ali mi smo išli da vidimo da nije još živa ta osoba, ta pokojna žena, da joj pružimo pomoć, da joj pozovemo policiju, da pozovemo hitna pomoć. Zbog toga smo htjeli da uđemo, da vidimo šta kako. Ali od kad već smo ušli, onda su došli još neki ljudi odozdo iz čaršije, pozvali su policiju. Došla je policija, uzela je od mog brata intervju, deklarata i to... Ne znam stvarno, ovo je žalosno što se dešava. Prije neko mjesec dana se desila jedna isto ovakva tragedija. Ne znam ovo, nije... I srpski baš ne znam dobro da pričam, ali mislim da me razumete. Nana, a ka tregun ndonjëherë që ka probleme me djalin e vet? Pokojna majka od ovog dečka, ona se svaki dan žali na njega, znači pravi problema, nasilje u porodicu i sve ostalo svaki dan. Znači mi smo komšije, 50 metara od moje kuće do njih tu komšije, poštujemo se, družimo se, sve to ostalo, ali ovako sve što je ispalo stvarno je žalosno i za celo selo, ne samo za selo, nego i za celo Kosovo. Ju e keni pa viktimën, në këtë rast komshikën e juj. Në çfarë gjendje ka qenë? Ja sam vidio tu osobu, znači mrtva kako što je bila, ona je bila sa čebe, kako da kažem sad na albanski, ona je bila ovako pokrivena do tu, crna faca, crna u lice. Znači mi što smo izašli odavde, moj brat je odmah pao ovdje iza mene. Htio sam da zovem čak i hitna pomoć za svog brata. A inače, moja majka je bila puno bolesna kad je čula to. A keni kontaktu para se me marrë vesh që komshikja juj është e vdekun? A keni kontaktu me djalin e saj? Ne, nije niko kontaktirao. Mi kad smo došli tu, on je samo, kad je otvorio nam vrata, on je samo rekao pozovite policiju, pozovite hitna pomoć. Moja majka kaže da nije okej, nije dobro. U momentu ja kad sam ušao unutra, znači ja sam vidio da majka je ove žene da je rahmetlija, da je umrela. Znači nisam imao potrebu ja da zovem policiju. Onda su došli neke drugi ljudi odozdo, pošto nije imala ni valja, mreža nije imala valja i nismo mogli da kontaktiramo nikoga tu. Ali sve u svemu, ovo je žalosno ovako sve što se radi. Ovaj dečko je imao još puno prijava, puno nasilja u porodicu. I ne znam stvarno, opet žalosno, ne znam šta ba vam rekao. Meni je zadovoljstvo što sam dao izjavu, deklaratu. Hvala vam puno, Paliminderišom.